Dul dielli. Tash mblidhi troshat edhe bone nivo. Nivo. Ka mundësi kur të shoh. Po i fut edhe këto? Ha? Po, okej, i bëj edhe këto. Në rrafsh. A do tjera? Jo. Shumë është. Dy Veç të ashtu. pyes të këqyra po dojnë dy, a pi dojnë dy vo? E pra, dy ashtu, dy ashtu. U bo. Bo veç të këqyri kush po dojnë tjetër. Hiqe syzet, mirë. Mirë, hiqe syzet. Po dhe vjen. Apo si Do marrë rrëfimet. I them, jo. Si i thu jo? Se më vjen një propozim. Krijojmë një bum bam bam, bum bam O bam. Miri, Ha. E di çfarë problemi jot? Ore, unë du të sqaroj ti, thu, o Miri, vazhdojmë pra. Miri, ha. Ha, Miri. Më shpjego. Kush është problemi im? Problemi jot? Po. Është që nëse do të arrish te Mateo, pyetja ime është pse s'arrin përmes vetes, të tipit që unë dua ta kap Mateo, më ndihmon dot të kap Mateo? Po. Po unë s'kisha. Po i fut njerëzit Ja. në ca mendime Shif tani ç'a ndodh. që ti e di shumë mirë se si kam reaguar unë. E, okej. Tani, nuk e thash unë këtë, se më çmene, më erdhi propozimi që të bëjmë një gjë të tillë. Varianti A, varianti B. Po më pse më tha ndryshe? Pa, hajde të vi këtu, të serojmë. Po të vi. Po, thira. Qa thumë? Dhe pse përmes meje? Po Pse jo, përmes jo meje? për nëpërmjet teje. Qa mendimi ka Mateo për Selinin? Qa mendimi duhet ketë Mateo për Selinin? Kush e thot ta? Po të them, në të përgjithshme. Qa mendimi ka Mateo Po. për Selinin? Dal unë dje jashtë dhe të më pyeste mua, a më lani në gjë me Mateo?